tretë, ajo që edhe më pyetët, cilët ose cila mund të jetë zgjidhja. Pa. Zgjidhja nisi të bëhej. Dhe mbeti pezull, në shpjegojmë që dhe. Ngeli pezull dhe akoma nuk e dim pse ngeli pezull. Duhet të thënë një duhet të diskutuar ndoshta një moment kush që dhe çfarë qen ato të cilat faktorët të cilët e quan këtë marrveshje ose këtë kuadër marrveshje në mos funksionim. Ishte një të paktën me ato që diskutoi publikisht, ishte një paketë e cila vendoste pjesën më të madhe të çështjeve ndërmjet dy vendeve drejt një zgjidhjeje, ose të paktën drejt një më shumë ishte zgjidhje, themi të vërtetën, sepse nga ana juridike apo edhe marrveshjeve ndërmjet dy palëve do fillonte të kishte funksion. Kështu që duhet parë pse dhe si ngeci kjo marrveshje. E dyta, momentumi politik në të cilën kjo marrë, ose ai kuadër marrveshje që ishte ndërmjet dy vendeve, është e vështirë të rikthehet. Ta themi edhe këtë nga ana tjetër. Ishte një momentum ku në Greqi ekzistonte një forcë politike e cila ishte e hapur për të diskutuar çështje të tilla, për arsye dhe të përkatësisë së saj ideologjike, bëri atë që është marrveshje Prespës me Maqedoninë e Veriut, që zorse e bën parti tjetër apo forca të tjera politike, apo do e bënin forca politike të tjera në Greqi, sigurisht edhe nëpërmjet atij që është presioni ndërkombëtar, hapi çështje për të zgjidhur çështje të kufive kryesisht detar me vendet të tjera. Për të padur Greqia në atë që është politika e saj e jashme, ka padur ose të paktën një çështje i ngelet pezull detyrimisht, ajo që është me Turqinë, sepse nuk kanë për të rënë dakord Greqia, Turqia nga Iran. Kanë rënë dakord për të vajtë në Hag. Nuk e di, po, nuk, jo. Publikisht nuk ka, publikisht dhe politikisht nuk ka një qëndrim të tillë. E deklaroi kryeministri, presidenti Erdogan, nafti. Zoti Meçollari nuk ka një qëndrim të tillë, më fal që do të kundërshtoj, nuk ka një qëndrim të tillë. Për të vajtur në Hag, nuk ka. Më fal që dhe jam i prerë në këtë gjë, nuk ka. Është deklaratë e presidentit Erdogan, nuk ka një vendim të naftin. Zoti Meçollari, nuk ka një vendim që të vesh në Hag, tjetër gjë. Që të vesh në Hag duhen duhet të dyja shtetet. Është tjetër gjë vendimi, duhet të pranojnë të dyja shtetet. Dakordësia. Ka një dakordësi midis palëve. Që të ketë një vendim, duhet që ose që të shkosh në Hag, ka një kusht. Të dyja vendet duhet të pranojnë e para. E dyta, ka edhe një çështje tjetër politike, thash, nuk ka vendim. Ka edhe një çështje tjetër e cila është më specifike nga kjo. Kjo. Turqia nga se po jo, të kalojmë të Turqia, po të kalojmë jo, me të kalojmë këtë po të dhe mbyll Turqia nuk është pjesë e të drejtës ndërkombëtare për ndarjen e zonave vetare. Kështu që është një çështje tjetër kjo. Por thjesht për ta, thjesht për ta, nuk e ka, nuk e ka, për të mbyllur argumentin, nuk e ka ratifikuar komendën e Montego Bay. Në lidhje me Shqipërinë, në lidhje me Shqipërinë, ajo që do thoshja është që ato që nëse do shojmë çështje të cilat në Shqipëri konsiderohen si të nxehta, si çështja çështja çami, e ashtu quajtura çështje e Borjo e Pirit apo e Pirit të Veriut. Po çështja e Delerit është një çështje e mbyllur më sa në qofse do më pyesni mua, çështja e Delerit, kam thënë grek, në qofse do më 5% nuk e konsiderohen. Për mendimin tim, çështja e Delerit ishte një çështje e cila çoi në një acarim marrëdhënie ndërmjet dy vendeve, një acarim i cili vazhdon për tendencë deri diku. Për zgjedhja dhe kam thënë publikisht disa herë, për zgjedhja e zotit Beleri në Parlamentin Evropian fillon dhe jep zgjidhjen e çështjes ndërmjet ose për këtë çështje ndërmjet dy vendeve dhe tej kalimin e kësaj çështje. Edhe pse zëri i një ditë do jetë mund të sigurisht do ketë zgjedhje në Imar, por e gjithë kjo çështje u bë që të ketë që të riket zgjedhje në Imar. Europian nuk mund të ketë kryetar bashkë, kështu që do pritet edhe një vendim në ditën e vazhdim i KQZ-s. Nesër është vendimi pikërisht për të hequr mandatin, për të a është funksional mandati apo jo. Rrjedhimisht marrëdhëniet për këtë çështje, të cilat ama kanë çuar në derivate të tjera, apo kanë futur ose kanë përfshir politikën e dy vendeve në derivate të tjera, por si çështje e mëvetme, për opinionin tim, merr një zgjidhje me ose mori një zgjidhje lëvizja e Mitsotakit për përfshirjen e Belerit në Parlamentin Evropian apo në listat e tij për të zgjedhur,
i dha një zgjidhje kësaj çështje ndërmjet dy vendeve për të tejkaluar edhe situatën. Dhe do mbyllet këtu. Po, në lidhje me marrëveshjen detare që më thon dhe opinioni vetëm që mos t'i kthehemi se kam një pyetje të fundit. Shiko, në 2018 pati bisedime. Të gjitha çështjet që shtronte gjykata kushtetuese ishin të zgjidhura në më thon u arrit draft marrëveshja, teksti marrëveshjes u dakordua. Dhe u arrit deri në vinë me distancat barabarta. Nuk u bë modifikimi për shkak të uljes peshës, ishujve dhe shkëmbime. Por u arritën për te asaj, sepse përveç detyrimeve që shtonte gjykata kushtetuese, u arrit të njihet nga Greqia via e drejt bazës Shqipërisë, e cila ka një efekt 40 km katror, dhe e dyta u vendos në preambule e marveshjes, u dakorcua, të vendose si referencë ligjore protokolli i Firenzës i vitit 1925, për kufi detar. Deri këtu, me thënë, ngelën vetën dy çështje pa u rënë dakord, që ishte ulja e peshës së Othonojt në Shelfin Kontinental dhe ulja e peshës së shkëmbit Barketa në detin territorial, por në parim u vendos që do të ulej pesha e të dyve. Se sa do të ulej, këtu do bëj dakord, por nuk u ra dakord. Dhe në momentin e fundit, në fakt, fillimisht ngeli një stagnacion për shkak sepse dhe qeveria e Ciprasit pati problematika me marrëveshjen e Prespës dhe uli në çikës gazin në kuptimin e marrëveshjes me Shqipërinë. Po me ardhjen e Miçotakis, e qeverisë Miçotakis, u ndërprem plotësisht bisedimet. Pse? Sepse e para, politikisht Miçotakis është trashëgimi e partisë e cila ka bërë këtë marrëveshje. Qeverisë ka bërë këtë marrëveshje në vitin 2009, dhe familjarisht është trashëgimi e njëta familje që ka firmosur marrëveshje në vitit 2009. Si e tillë, interesi i qeverisë Miçotakis ishte të vente sa më pranë 2009-ës, dhe ata për pak i arritën qëllimit. Për pak? Për pak, sepse i morën kryeministrit një marrëveshje politike në dëm të Shqipërisë. Qëfar do të ndodhë në qofë se ne venim në hakë si pas marveshjes politike të bërë nga kryeministri 20 e 2020? Ne do mbisni vijin e drejt bazë. Që do të thotë... Dhe si zgjidhet në qofë se nuk zgjidhet në hakë? Atere, qofë se zgjidhet, do ngjidhet pending deri sa të zgjidhet. Atere, duke mbetur pending, shumë qështje i bje që dhe mardhënje do jenë... Natyrisht, shko, shdo loj gabimi i bë, shko, kur bën një marveshje politike, ja do më falë shimirë, kur bën një marveshje politike në nivel diplomatik midis shteteve, kjo është detyrim, është detyruse midis palve. Nuk është, kryeministri, me thënë, ka një tendencë të gabuar që hyrë në një marveshje politike, jo me një qëndrim institucional, po me një qëndri personal. Kryeministri nuk pyeti askën nga antarët e grupit negociator të vitit 2018 për të vajtu në Hagë. Askën nga ata që kishin marrë pjesë në grupin negociator. Pra, pa një mendim institucional, futet në një marrëveshje diplomatike dhe kur e kupton që ka bërë gabim, të riqet, por kjo je pasoja në marrëdhënien midis vendeve. Mirë, zoti Meçullari, a do gjejnë ndonjëherë zgjidhje këto? Më fal, më fal. Çështje të mbetura prezu. Po Barka. Pra u vërtetua, më fal. Pra u vërtetua që fajin që nuk arrit marrëveshja me detin, ne kishim përsëri ne. Për kë? Merë në pare, e rëzoj Rama duke vajtë në gjykatë. Jo, për çështje e marrëveshjes detare, unë ta them, apo është gabimi kryeministrit për marrëveshjen politike të 20 tori 2020. Unë e kam thënë që nga 10 tori. Dio, zoti Barka, në këtë pikë unë jam. Më falë, më falë, më falë, e dim pikë pamjë dhe tua. Herë në ditë, thot Rama ke ndërpresin në marrëdhënje bilaterale, dhe shkojmë në gjykatë në Hagës, e ke dinte që nuk do shkon të kur. Pra, edhe për në marrëveshjen e detit, dyherë nga del që problemin të... Jo, po, në Hagë do vëmë, po për qëfar nuk kemi rënë dakord? Për ato që kemi rënë dakord, nuk kemi pse të vemi. Kur do vemi? Po, shikosi është problemi. Kryeministrit, dakordësia kryeministrit me dendiasin është të vetë për të gjithë çështjen, kur neve 80% të çështjeve i kemi zgjidhur në mënyrë bilaterale. Të lutëm shumë, atje tani qeveria shqiptare nuk po përgatitet për çështjet e cilat do të mirët vesh me Greqinë për të quar në Hagë. Kur do t'i caktoj këto çështje 20% që thua ti?
Do kur të ndryshoj marrëveshjen politike e kryeministrit. E pra ekziston, pra ekziston një prapa, pra ekziston ajo gjë që është pala shqiptare që nuk do të zgjidhë dhe nuk i dim arsyet. Dakor. Jo, tani, jo, jo nuk fal. Do ta zgjidhi. Jemi në fund. Ka një problem. Jo nuk do ta zgjidhi. Jemi në fund, po. Shiko, po, jo shtoje çdo shtosh që duhet vetëm një përgjigje. Jo nuk do ta zgjidhi, nuk di ta zgjidhi. Në rregull, thuaj si ti duash ti. Po, Barka. Unë Ela më fal. Po. Erdha me një gëzim shumë të madh sot duke kur më dërguat ato të dhënat. Përgjigjet, të dhënat, tabelat, erdha me një gëzim shumë të madh për të diskutuar në frymën që thash në fillim edhe që deklaron vazhdimisht profesori Çika. Çdo të thotë kjo, do të thotë që ne na krijuaj një mundësi, një database për të parë si mendojnë qytetarët grek, po. Partinë në Shqipëri. Po. Dhe u diferencua qartë qendrimi politik me atë të qytetarëve poshtë, të popujve. Qytetarëve të thjeshtë. Po. Tani po largohem nga emisioni me një, domethënë me një ndjenjë hidhërimi për arsye se përsëri nuk arritëm që të bijem në nivelin e atyre konkluzioneve të rezultateve për të parë. Sepse ka ende çështje të hapura pra. Siç kanë bërë gjithë popujt e tjerë, akoma edhe Turqia me Armeninë, kanë arritur dhe kanë gjetur pika të përbashkëta për të zgjidhur disa gjëra që janë interes. Po pra, po atë sondazhin kanë një gjenocid milionësh në mes.